Lidhja demokratike e gruas lançoi nga shishtaveci i Kuksit nismën një agjend për gratë, për të nxitur miratimin e ligjeve që ndihmojnë në përmirësimin e statusit të gruas në zonat e varfra ndërkufitare. Kryetarja e forumit Albana Vokshi kërkoi që gratë dhe vajzat të jenë më aktive në vendimarrje, pasi siç thari, lindja për të mbajtur pushtetin ka projektuar vetëm plane për drogë, dhunë dhe prostitucion. Rilindja ka projektuar një plan të rrezikshëm për të mbajtur pushtetin. Dhunë, prostitucion, drogë, varfëri. Kuksi është rajoni më i varfër në Shqipëri dhe me numrin më të lartë të papunëve. Qeveria po përdoret nga mafia për të kapërcyer vlerat njerëzore. Shtypen ato që janë më të dobët. Gjatë takimit me gratë dhe vajzat e Shishtavecit, një zonë e thellë në Kukës, bashkë me Vokshin ishin të pranishme dhe deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, si edhe sekretarja e përgjithshme e Forumit të Gruas së Partive Popullore Evropiane, Hilli van der Strik.